Mark Gjonaj është i vetmi nga shqiptarët e Amerikës si zgjedhur në një post të lartë drejtues në administratën e shtetit të New Yorkut. Për të është hera e dytë që vjen në samitin e diasporës. Gjonaj e shek këtë samit si një mundësi të mirë për të tërhequr investime nga shqiptarët e diasporës dhe si një njeri me ndikim në komunitetin shqiptar atje, u bën thirrje biznesmenëve të mërgatës për të investuar në vendlindje. Kem shumë sukses në Shqipni, po kem nevojë edhe punojmë më tepër. Për biznise, për investime, economic development, për shtetësnore në healthcare system që nuk ka shtetë kur duhet me kenë, për ata që janë të punusat për zhvillimin e venit, për artmen tonë, kemë me nevojë shumë që diasporat të punojnë së bashku me shtetin, me qeverinë. Gjithë shqiptarët e kanë detyrë që me investojnë në vendlindjen e vetë, për artmen tonë, për mirën tonë. Por jo të gjithë mendojnë si Gjonaj. Për të tjerë, mungesa e zbatimit të ligjit dhe situata ekonomike në të cilën ndodhet vendi sot janë një pengesë që shqiptarët e diasporës të investojnë këtu. Mërgata gjithëherë ka qenë interesuar të japë për shtetet shqiptare, jo të marrë nga shtetet shqiptare, mirë po pa një konsolidim të mirëfill të shtetet dhe pa një sundim të ligjit dhe të së drejtës së kushtetuese, edhe investimet nuk janë të sigurta. Nuk mund jam i sigurt se ende janë kriju kushtet tamam se ban ato investimet e mëdha që i duan turizmit shqiptar. Ky samit për disa nga pjesëmarrësit është një përsëritje e samitit të kaluar, të cilin udhëheqësit politike përdorin si tribunë për fjalime. Këto retorikat politike, politikanëve tani dëgjojmë çdo ditë edhe përmes ekranave. Dhe kjo është më tepër një humbje kohe, dhe fundi fundit unë mendoja që do dëgjohet zëri i mërgatës, çfarë cilat janë kërkesat pragmatike që t'i vujnë gjithë mekanizmat lëvizje. Një tjetër aspekt i këtij samiti që kritikohet nga pjesëmarrësit është edhe kostoja e lartë e tij. Nuk jam e kënaqur me një sifër kaq të tillë, domethënë. Kjo më tingëllon shumë. Duket marramendse. Është e egzagjeruar kjo shumë, është tepërt e pakapshme. Kemi lënë vërejtjet tona lidhje me këtë dhe kemi kërku që të reduktohen këto shpenzime. Si pas pjesëmarrësve, samiti i radhës duhet organizohet nga vetë diaspora dhe jo më nga shteti.